Përshëndetje dhe mirë se na erdhët, miq të dashur. Takimi i radhës në programin Vizioni pasdites live në ekranin e Vizion Plus. Do të flasim sot për dy tema të ndryshme. Fokusohem tek e para, sepse është një temë aktuale në fakt, që nga muaji janar 2015 e në vazhdimsi do të shndërrohet tashmë në një traditë. Bëhet fjalë për një iniciativë të titullarëve të institucionit Muzeu Historik Kombëtar këtu në kryeqytet. Do të ketë nga një pasdite ku hyrja për të gjithë vizitorët do të jetë falas. Do të jetë një hyrje e cila në fakt nuk do t'ju njohë vetëm me ambientet e Muzeut Historik Kombëtar, por gjithashtu edhe me tematika të ndryshme, të cilat do të trajtohen për çdo muaj do të jetë nga një tematike veçantë, jo vetëm me ata persona të cilët janë atje prezent gjatë gjithë kohës, po edhe me persona të tjerë të cilët janë të ftuar nga vetë titullarët e këtij institucioni. Për çfarë bëhet fjalë? Përse shërben kjo iniciativë? Si kanë ecur këto pasdite të këtyre muajve dhe si parashikohet që të jetë e ardhmja? Cili është targeti që është më tepër i interesuar? Flasim me 4 të ftuarit, mirëpres pa humbur kohë të parin në radhë. Ai është nëndrejtori i Muzeut Historik Kombëtar, zoti Dorian Koçi. Mirë se më erdhe. Përshëndetje, kënaqësi për mua. Përpara se të mirëpresë të ftuarit e tjerë, të ftoj që të reatohesh e të më thoni zoti Koçi, si lindi ideja që në 2015-ën dhe besoj do të ketë vazhdimsi edhe në vitet e ardhshme, të ketë nga një pasdite falas për të gjithë vizitorët një herë në muaj? E vërteta është se kjo është një tematikë shkencore, e cila ndodh jo tashme një herë në muaj, mund të jetë 2 ose dhe më tepër periodike në cilën neve do ta ndërtojmë në mënyrë të tillë që të gjithë studentët që janë të doktoraturave, të masterave për shkenca shoqërore, njerëz të cilët janë të apasionuar për historinë, të kenë një dritare më tepër në Muzeun Historik Kombëtar për të qenë pjesë e kërkimit shkencor dhe për të pasqyruar dhe debatuar për çështje të ndryshme që trajtohen qoftë në historinë tonë të së shkuarës, qoftë për identitetin tonë, qoftë edhe për pjesë të rëndësishme të trashëgimisë kulturore. E qartë. Është një mbasdite e cila mund të quhet një mbasdite debat dhe që afron një mundësi më tepër për cilindo që dëshiron të ketë një aula, një vend ku mund të kaloj në mënyrë shumë profesionale nga ana e debatuesve kohën e vetë, por dhe të kontriboj me një leksion, me një mendim, me një opinion. Pra, një pasdite e cila do të ketë dinamizëm në vetë, por nga ana tjetër do të jetë edhe shumë interaktive midis personave që do të jenë aty prezent dhe atyre që do të jenë vizitorët. Të mirëpresim një tjetër të ftuar në mënyrë që të japim ritëm edhe programit. Jemi në hyrje të vizionit të pasdites për sot. Me mua në studio zonja Dorina Arapi, kuratore e pavionit të artit mesjetar shqiptar. Mirë se erdhe. Përshëndetje Lore. Përshëndetje. Kënaqësi që të kam këtu. Të ftoj që të rehatohesh. Të vazhdoj të mirëpresim të ftuarit e tjerë që të rehatohemi të gjithë bashkë, pastaj të nisim bisedën e diskutimin ton. Në studio zoti Ledio Gjoshi, kuratori i pavionit të antikitetet. Mirë se na erdhët. Përshëndetje. Është edhe vendi për ju. Dhe për ta plotësuar deri në fund të panelin, kemi një mikesht programit Vizioni pasdites, ajo është sociologja Entela Binjaku. Eja Entela! Me hap sportiv. Mirë mbrëma. Të ftoj që të ulesh, besoj se tani edhe publiku është bërë kurioze e thotë, okej, dakord, përfaqësuesit e këtij institucioni, të Muzeut Historik Kombëtar në kryeqytet, pse një sociologe? Unë zbuloj, them se Entela ka qenë e ftuara për pasditën e muajit prill, apo jo? Si shkoi eksperienca jote e dashur? Unë ju falenderoj për ftesën dhe falenderoj edhe një herë publikisht Muzeun Historik Kombëtar që më dha mundësinë të jem një pasdite e ftuar në këtë institucion të rëndësishëm të kulturës tonë kombëtare. Jam ndjer jashtëzakonisht e vlerësuar dhe shumë mirë, një pasdite fantastike që do të zërë vend në kujtesën time profesionale dhe emocionale për shumë kohë. Çfarë ndodhi realisht Dorina? Pasdite ku ishte e ftuar Entela, po zakonisht çfarë ndodh pasditeve ku keni të ftuar edhe të tjerë persona? Ky aktivitet domethënë ka një karakter shkencor dhe social dhe neve si institucion e kemi dhe për detyrë për të rivlerësuar figura historike, periudhat të ndryshme të historisë së kombit shqiptar dhe është një aktivitet që i drejtohet disa shtresave, domethënë të publikut, studentëve, studiuesve, dashamirës të muzeut. Vetë muzeu në zanafillën e tij ka nisur domethënë që në antikitet si një muzeion, domethënë një frymëzues, një muz. Atëherë dhe muzeu duhet të jetë një institucion i tillë që të frymëzojë, të ngacmojë dhe tek e fundit të edukojë brezat e rinj dhe padyshim edhe të hapi një debat, një diskutim të gjerë për një
publik shumë të gjerë. Kjo ishte dhe sensi, se një nga arsyet që është ju drejture pasditeve ku vizitorët lejohen që të hyjnë falas në Muzeun Historik Kombëtar, është edhe fakti që do të jetë një numër më i madh apo jo? A keni vënë re këtë, zoti Ledio, gjatë këtyre pasditeve? E kemi vënë nga aktiviteti në aktivitet, ne shohim interes më të madh. Interesi është rritur. Më vjen mirë. Është rritur nga të gjitha moshat, sidomos nga brezi i ri. Kjo është më e rëndësishme, pra edukimi i brezit të ri, krijimi një ambienti debati në Muzeun Historik Kombëtar. Kuptohet duke i kushtuar rëndësi figurave të cilët kanë kontribuar për çështjen shqiptare brenda dhe jashtë Shqipërisë. Pra, apo krijimi i rëndësisë të veçantë, periudhave të rëndësishme apo momenteve vendimtare në historinë e Shqipërisë. Pra kjo është ngritja vëja në pa e këtyre vlerave shqiptare, gjithë popullit apo gjithë patriotëve shqiptarë. Pra, janë të rinj, zoti Koçi, ata që janë më tepër të interesuar, të paktën nga sa keni vënë re, edhe besoj se kjo është shumë pozitive. Jo, patjetër, dhe nuk e diskutoj, dhe ky është një nga targetet tona, pikërisht për të sjellë brezin e ri. Që keni synuar. Pikërisht që kemi synuar për të sjellë brezin e ri dhe në kuadër të politikës së përgjithshme të Ministrisë së Kulturës për edukimin në vazhdimsi, çka është një nga prioritetet tona për ta sjellë brezin e ri sa më afër një debati historik dhe për të qenë vetë pjesë e historisë, qoftë të shkuar, por qoftë dhe moderne të shqiptarëve. Por kjo nuk është e ndarë dhe përcaktuar vetëm në brezin e ri, ne shikojmë që ka një grup moshë të cilët dashamirës të ndryshëm të historisë, të trashëgimisë kulturore, të kulturës, të cilët vinë dhe kontribojnë me shumë dashamirësi në fjalët e tyre, pasi, siç tham, panelet janë të hapura për të folur gjithkush pas asaj që lexohet për të patur një pyetje dhe përgjigje, për të ikur larg atij akademizmit të thatë që e bën shkencën e historisë të mërzitshme, por për ta bërë, le të themi, ashtu siç Herodoti e thoshte, që historia është nëna e të gjitha shkencave, pra për ta bërë atë diçka më tërheqëse, diçka e cila mbetet në memorien kolektive të njerëzve për të sjellë një përvojë, një emocion dhe për të nxjerrë pse jo edhe mësimet. Dhe në këtë kontekst, edhe studimet, edhe zgjedhja e figurave që neve kemi bërë që nga janari deri në ditët e sotme, janë figura të cilat kanë patur një rezonancë në historinë tonë kombëtare, duke mos ndjekur atë vijën lineare, filloj me historinë e antikitetit deri për të ardhur në kohën moderne, por duke ndjekur një mënyrë të çrregullt, si puna e atyre konstelacioneve në yjesi, në mënyrë tillë që të gjithë studiuesit të ndihen, ata që vinë si astronom, që zbulojnë çdo herë nga një yll të shquar të traditës sonë dhe të historisë sonë kombëtare. Me aq sa vure re Ndela si sociologe, të paktën nga ajo eksperiencë që përjetove në muajin prill, me ata që ishin të interesuar dhe u bën pjesë e Muzeut Historik Kombëtar, a ka informacion mjaftueshëm rinia shqiptare sa për të bërë edhe pyetje, të paktën për ata që janë ekspertë? Falenderoj që e bëre këtë pyetje, sepse realisht përbën një shqetësim që ne kemi si studiues. Shqetësim, ndoshta edhe tekstet shkollore kanë qenë her pas here kontradiktore me informacionin që kanë përcjellë, ndaj edhe më lini natyrshëm pyetja. Po natyrisht të rinjt tanë, veçanërisht ata që janë të angazhuar, le të themi, në studimet e larta, ose të tjerë që ndoshta nuk i ndjekin studimet, të tjerë që ndoshta nuk kanë pasur një lidhje shumë të fortë me studimin, kanë shumë pak informacion sa i takon figurave të caktuara që kanë lëvruar mendimin shqip. Dhe për këtë arsye, ne u munduam veçanërisht në këtë takim që kumtesat tona të ishin të atilla që të nxisnin njëkohësisht pikpyetje, pyetje tek të pranishmit dhe të nxisnin edhe mendimin analitik në mënyrë që ata të gjenin formën për të na drejtuar pyetje. Mendoj që pyetjet kanë qenë të shumta, komentet kanë qenë edhe më të bukura dhe unë me plot kënaqësi pohoj këtu se impakti, feedbacku ka qenë tërësisht pozitiv nga ana e të rinjve, të cilët një pjesë shpreheshin se informacionet e tyre kishin mbetur diku te konica, fjala vjen, diku tjetër kishin informacione shumë pakta, dua të them. Dhe megjithatë ata e gjetën veten shumë plotësuar me informacionin që ne ju dham, ashtu si kundër u munduam ato ditë të ishim pranë botës së tyre, pranë formimit të tyre dhe mbi të gjitha të vërtet dhe për t'i bërë ata krenar për kulturën tonë kombëtare. Për të hym paksa, Dorina, po, ka dhe diçka sepse ky aktivitet për shembull ne kishim një në prill,
në mars, më falë, për dy figura shumë të shjuara, për Fanolin dhe Fajkonicën, dhe midis të ftuarve ishin dhe familjarë të tyre, do me thënë Alma Konica, Mbese Mehmet dhe Fajkonicës, ishte Nipi Petronini Luarazit, për ne ishte një kënaqësi shumë e madhe, sepse neve këto figura nuk i shohim vetëm si ato figurat e paprekshme, por bjem dhe në një kontakt më të drejt për drejt, duke sikur i prekim, i rikthejmë sërish në jetë. Unë mund të them se këto lloj aktivitete, këto risi që ka ofruar Muzeu Historik Kombëtar, janë organizuar edhe në formën e kumtesave. Kumtesat janë mbajtur nga drejtori i muzeut, zoti Labi, apo nga nëndrejtori që kemi prezent, zoti Koçi, edhe nga specialistë dhe kuratorë të fushave të ndryshme në muze, sidomos edhe nga të ftuar, se që të vitonia në krah që ka. Për këtë arsye, kjo është jep një informacion të bollshëm ndaj të gjithë dashamirësve që janë prezent dhe i krijon mundësi që të mësojnë më shumë, jo vetëm duke bërë një vizitë të thjeshtë në pavionet e muzeut, por duke marrë pjesë në këto forma të reja, duke u qasur në forma të ndryshme pra në lidhje me të rinjtë. Do kishte shumë dëshirë që të bënim nga një vizitë tani me që se jemi këtu në studio, po kështu me fjalë në pavionet përkatëse ku ju jeni kurator, pastaj drejtoj pyetjen për zotin Koçin nëse janë të mjaftueshme këto pasdite. Dorina, kuratore e pavionit të artit mesjetar shqiptar, çfarë ofrohet sot për të gjithë interesuarit atje? Më eksaktësisht do me thënë, ne kemi pavionin e ikonave. Dhe është një pavion që është hapur 1999 në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve të Kulturës dhe për ne është një fat që të kemi një pavion të tillë në muze, sepse përgjithsisht duke qenë një muze historik ka një lloj kronologjie, ndërsa ai pavion duket sikur e thyen. Dhe është pjesë e artit mesjetar në Shqipëri, duke përfaqësuar arti mesjetar domethënë nga shekulli 16 deri në shekullin e 19, ku kemi një ikon për shembull hyrja e Shënërisë në tempull të Onufrit, që është një nga ikonografët më të shquar që kemi në Shqipëri, dhe ikonografë të tjerë që kanë pasuar shqipërioti, çetirët, zografët, dhe duke pasur parasysh që edhe këto vepra, domethënë nuk janë të shumta në numër në Shqipëri, domethënë çka ka mbetur nga ajo 50 vjet, është domethënë një formë, domethënë edhe diçka për t'i ofruar diçka ndryshe publikut. Është pasuruar në këto vite, ka nevojë që të pasurohet akoma apo mundësit janë kufizuara? Ka nevojë, domethënë edhe mund të pasurohet, është shtrihen ambiente dhe më tej, por është një pavion shumë i bukur dhe kur vinë turistë janë me të vërtet të kënaqur dhe mbeten edhe disi të habitur, pse thonë në Shqipëri ka pasur një art me të vërtet domethënë të tillë. Dhe ne jemi fatlum domethënë që e kemi. Që tani na ke bërë kurështar, të paktën për ata që ende nuk e kanë vizituar, bëhen pjesë e këtij pavioni. Zoti Koçi, patjetër. Për pavionin e ikonografisë. Është diçka për shembull që mungon në pjesë të tjera të etnosit shqiptar ose të kombit shqiptar. Për shembull në Kosovë ose në shqiptarët e Maqedonisë, kjo pjesë e trashëgimisë kulturore shqiptare, e cila kryesisht gjendet në Shqipërinë e Jugut dhe i ka përkthyer besimit ortodoks, është komplet e panjohur për Kosovën dhe për shqiptarët e Maqedonisë dhe për shqiptarët e Maritzi. Kështu që shërben më tepër si një pikë takimi ku shikohet që etnosi jon, pra etnosi shqiptar, i përngjet të gjitha dhe koordinatave të veta shpirtërore dhe shoqërore. Pra, Muzeu Historik Kombëtar shërben edhe si një vend ku gjithë secili mund të gjejë atë pjesë të etnosit që nuk e njeh dhe që e gjen dhe prezantohet. Nëse hedhim sot në ekran, shohim pamje momentalisht nga Muzeu Historik Kombëtar. Entela, çfarë mund të më thuash në vija të përgjithshme? Kishim disa gjëra për të komentuar, në fakt do të përsëriten edhe një herë. Po, unë mendoj që është Këtë dim gjithë, se kaloj merë pasere në qëndër të kryeqytetit, se futemi brenda nuk bëjmë keq, po mbetet pastaj sipas zgjedhjes personale. Po, unë do të thoja që institucionet të tilla të një rëndësie kaq të lartë për kulturën tonë kombëtare janë të vendosura në qendër të kryeqytetit. Po, dhe me të drejtë meritojnë vëmendjen e të gjithëve. Dhe është e pafalshme për një vajzë të re, një të ri, veçanërisht universitar, apo gjithkush që kalon një rrugtim të lidhur me shkollimin të mos ketë vizituar këto pavione të rëndësishme ku punojnë njerëz dhe ku njerëz të caktuar japin nga kontributi tyre jetësor dhe profesional. Ne në takimin e muajit prill folëm për një figurë caktuar, siç ishte Tajar Zavalani, një figurë neo-shqiptarizmës ku për 16 vite të jetës së tij ai ka qenë një kohësisht edhe drejtues i seksionit shqiptar
shqiptar të BBC-s në Londër. Risit ose të dhënat për jetën dhe kontributin e tij në fushën e sociologjisë, publicistikës, të përkthimit ishin disa element që pasuruan shumë atë pasdite dhe mendoj se ka shërbyer ajo pasdite mbi të gjitha për të bërë një ftesë të gjithë të tjerëve dhe atyre që janë duke na dëgjuar që t'i afrohen e t'i qasen me shumë dashuri institucioneve tona të kulturës kombëtare. Mirë, zoti Gjoshi, të shkojmë tek pavioni juaj, kuratori i pavionit të antikitetit. Çfarë mund të gjejmë atje? Pavioni i Lashtësisë apo i antikitetit është një nga pavionet më të rëndësishme në Muzeun Historik Kombëtar, gjehet në katin e parë, lehtësisht e vizitueshëm, aty fillon vizita e muzeut dhe mund të them që ne lamë nga fundi si ëmbëlsirë, qëllimisht. Nga më të rëndësishmit. Nga më të rëndësishmit dhe nga më të pasurit, me objekte origjinale, autentike, artefakte që në të cilat zbulohet qartë origjina e popullit shqiptar. Dëshmohen qartë të gjitha degët e ekonomisë, zhvillimi i popullsisë lire, objektet nga më unikalet të cilat gjenden në Muzeun Historik Kombëtar. Ndërtohet nga 3 pjesë, nga parahistoria, antikiteti, meseta e hershme, dhe jam i bindur që të gjithë vizitorët, të gjitha moshat, pa përjashtim do mësojnë mjaft informacione duke vizituar, jo vetëm pavionin e Lashtësisë, por të gjitha pavionet e Muzeut Historik Kombëtar. Sepse atje apo jo Dorina, informacioni është i prekshëm, edhe nëse ne kemi lexuar dhe nuk është se e kemi ilustruar në ato librat me figurat përkatëse, duke qenë pjesë e muzeut, duke ardhur atje, atëherë kemi mundësi që edhe të na memorizohet diçka më kollaj. Patjetër, sepse edhe më afatgjatë. Tek e fundit edhe muzeu duhet të ketë këtë kontaktin direkt me spektatorin dhe ke muzeu duhet lindje e vërteta. Do me thënë, një student apo një dashamirës, një i huaj, nuk është detyrimisht që ta marri atë të dhënë historike vetëm nga librat. Muzeu duhet të jetë e vërteta dhe faktikisht atë duhet të ofroj. Vetë fjala po ta mendosh, fjala edukoj, vjen nga latinisht educere, që do thotë të nxjerrësh në pa, të evidentosh atë që ka brenda një fëmijë i vogël. Dhe kështu që neve duhet të mësojmë dhe me thënë në i farë mënyre çfarë t'i nxjerrim këtij fëmijë, çfarë t'i japim që ai ta pëlqej, ta memorizoj. Dhe ndoshta edhe dikur dhe kur të rritet pasaj të bëhet dikushi, mund bëhet një historian, mund bëhet një arkeolog, mund bëhet një piktor. Kujdes, pastaj padyshim çështje fati, po edhe investimi. Pas vizitës në Muzeun Historik Kombëtar, të gjithë njerëzit është e sigurt që do ta duan më shumë vendin e tyre. Kjo është e sigurt. Kjo meriton një trokitje, ta dua më shumë Shqipërinë, përveç një vizite, një pasditeje të thjeshtë në Muzeun Historik Kombëtar. Ne do të fizojmë vetës një kafe, një kesh apo me një mik dhe shkojmë atje. Po a janë të mjaftueshme këto pasdite, zoti Koçi? Sigurisht që neve kemi ambicien që këto pasdite në muzet të ndërtojmë në bazë edhe të një kalendari periodik për të përkujtuar figurat të shquara dhe ngjarje të rëndësishme të historisë shqiptare. Jemi që nga janari mbi një bazë eksperimentale për të testuar dhe për të parë se si ishte interesi, sepse atë që ne duam të themi është që muzeu duhet jetë një vend nga mosha 5 deri në 95 vjeç, pra ky synimi jon, për t'u dhënë të gjithë mundësinë për të gjetur vetveten, për të parë pjesë të identitetit dhe të memorisë së tyre kolektive, për t'u identifikuar me të dhe pse jo, për të qenë të mundur që ta përçojmë atë në komunitet. Kështu që unë besoj që neve në të ardhmen, duke filluar edhe me sezonin e ri të shtatorit, ku njerëzit e vinë nga pushime, do të kemi një kalendar shumë më tepër, shumë më fiks, në mënyrë të tillë që të jetë i publikuar që më parë dhe që të gjithë dashamirësit e trashëgimisë kulturore dhe të historisë dhe të kulturologjisë në përgjithësi të dinë që në Muzeun Historik Kombëtar kanë një mundësi më tepër për të debatuar dhe për të shijuar pjesë të historisë së vendit vet. Po si mund ta marrim informacionin, të paktën për tematikën e përzgjedhur në varësi të muajit që vjen më pas, Dorina? Pra është në faqen zyrtare të internetit të Muzeut Historik Kombëtar, ka forma të tjera që mund të njoftohen personat e interesuar apo si funksionon? Përveç se neve kemi disa media, domethënë siç funksionojnë sot gjithçka me mediat sociale, Facebook, faqen e internetit, edhe neve domethënë vet. Kemi edhe një sektor komunikim dhe zhvillimi i cili merret edhe në komunikimin me media, që ai bën gjithë domethënë këtë publikimin, bëhet dizajni i posterave, ftesat. Domethënë kjo bëhet disa ditë para për të lënë kohë dhe atyre spektatorëve, dashamirësve që të vinë të marrin kohën, gjejnë mundësinë për të ardhur. Kemi mundësi më tepër për të thënë që hyni në faqen e Facebookut të Muzeut Historisë Kombëtar. Dhe është thjesht fare, pastaj mund të marrin informacion. Bëni një like dhe atëherë jeni gjithmonë të azhurnuar pranë me të gjitha të reja. Okej, është aty apo jo? NT like, atë like, faqja e Muzeut Historik Kombëtar.
ndodhi në rrjetet sociale pasi u publikove që ishe prezente në pasditën e muajit prill? Unë kam pak, do doja të theksoja se si unë hyra në kontakt me këtë cikël. Patjetër. Falë ftesës që zoti Koçi më bëri për të ndjekur takimin e muajit shkurt, ku aty i ftuar ishte zoti Virgjil Kule, dhe unë mund t'ju them që referimet që unë dëgjova më impresionuan kaq shumë dhe unë ndjeva jashtë zakonisht mirë që isha e pranishme në atë takim. Kështu që ne më vonë pastaj u mora ftesën nga kolegët të cilët më dhanë mundësinë që t'isha gjatë muajit prill. Komentet ishin shumë të mira, ishin jashtëzakonisht pozitive. Shumë nga të rinjtë e pranishëm thoshin se asnjëherë nuk kishin marrë pjesë në një takim të kësaj natyre. Të tjerë thoshin se ishin të befasuar nga serioziteti i këtyre njerëzve, pavarësisht se sa të rinj ishin në moshë, po se sa me sa seriozitet e trajtuan dhe me se si punuan atë pasdite. Kishte të tjerë të cilët unë e përmenda edhe më herët, njohuritë e tyre ishin ende të kufizuara në figura të caktuara dhe ku befasisht zbuluan edhe një personalitet tjetër të kulturës sonë kombëtare. Mendoj se ky është një cikël që ka nevojë të përkrahet. Mendoj se ka nevojë të përcillet edhe të përkrahet dhe të merret si shembull dhe nga muzeet e tjera rajonale apo në zonat e tjera të vendit, ku vajzat, djemt të rinj, qytetarë të ndryshëm shqiptar të kenë mundësinë të afrohen kulturës sonë kombëtare edhe përmes njohjes së figurave që kanë kontribuar jo vetëm në fushën e publicistikës apo sociologjisë e përkthimit siç ishim ne në këtë rast, por edhe në cilat do fusha të mendimit shqip, sepse jetojmë në një kohë kur problemet tona janë të shumëllojshme dhe ku hera herës identiteti ynë kulturor, kuptimin e cilësisë formimit tonë lëkundet dhe figurat të këtilla janë shtyllat e mendimit shqip dhe është e nevojshme të njihen dhe të merren për herë si referencë. Jo vetëm shqiptarët, por edhe turistët e huaj kanë qenë ndër vite prezent në Muzeun Historik Kombëtar, apo jo, zoti Gjoshi? Çfarë mund të themi? A është në rritje numri i tyre? Kanë qenë dhe i të ardhurve? Ka sezonet, janë periudat të cilat ata shtohen, vizitorët shtohen, nga marsi deri në fund tetorit, vizitat janë të shumta, nga të gjitha llojet e shteteve, nga të gjithë bota, jo vetëm nga Shqipëria, por nga Kosova, Maqedonia, nga gjithë shqiptarë nga gjithë bota dhe të huaj nga të gjitha shtetet. Për fat të mirë ose të keqja, bëjmë dot një lloj diferencë në kulturën e shprehur që në hyrje të këtij institucioni e pastaj për vazhdimsinë? Është e sigurt kur hyn mbase janë dhe pak skeptik, por mund të them që të gjithë vizitorët që unë kam pas rastin dhe kam kënaqësinë t'i shoqëroj nëpër gjithë pavionet, dalin të kënaqur, dalin të lumtur, mësuan shumë më tepër. Pra, Muzeu Historik Kombëtar mund të them është vetëm vend sot për sot një nga institucionet më të rëndësishme ku mund mësoj diçka. A lejohet që brenda të shkrepim foto? Jo, nuk lejohet. Nuk lejohet sepse është dhe me ligjin e trashëgimisë, kështu që është shumë më mirë, domethënë që gjithmonë, madje janë dhe disa studiues italianë, nuk e di nëse gaboj Dario Foa, dikush tjetër që thotë gjithmonë duhet ta shijoni ato që keni përpara, objektin, mos u merrni gjithmonë të fotografoni sepse duke fotografuar e harron ato çka sheh. Ndërsa memoria vizuale është shumë e fortë, kështu që edhe për turistët është shumë më mirë ta shijojnë muzeun se sa të fotografojnë. Bashkëpunimi, zoti Koçi, momentalisht me institucionet arsimore. Unë të pak në kujtoj kur kam qenë shkollën 8 vjeçare, jo 9 vjeçare në atë kohë apo në gjimnaz, që her pas here bënim ekskursione kështu të vockla brenda qytetit dhe na çonin në Muzeun Historik Kombëtar. Funksionon akoma edhe do ishte mirë që bashkëpunimi shtrije edhe në këto pasdite ku hyrja është falas? Patjetër që funksionon. Ne kemi një departament të veçantë, që është departament sektori edukimit, i cili kemi nënshkruar një marrëveshje me Drejtorinë Arsimore të Tiranës, në të cilën kemi bërë të mundur kohë pas kohe neve të arrijm të kemi vizita të programuara të gjithë shkollave të Tiranës. Këto vizita ne jemi munduar të mos t'i kalojmë si vizita rutinë, të cilat krijojnë, le të themi, një lloj mërzitje për të ndjekur vetëm pavione, por nëpërmjet stafit tonë për të krijuar aktivitete të larmishme në të cilat ata vetë të ndjen përfaqësues. Për shembull, në aktivitetin që ne kishim një pasdite në muze për sa i përket figurës së Dora Distriës, vetë shkolla Elena Gjika këtu në kryeqytet erdhi dhe u paraqit me një program kulturor për ta përshëndetur këtë aktivitet. Po kështu në datën e 7 prill që ishte 71 vjetori i pushtimit të Shqipërisë, kishte një program të tillë edukativ të përgatitur nga ana jonë, por edhe nga ana e shkollave të cilat erdhën dhe
vizituam. Pra është një bashkëpunim shumë i ngushtë, pak ditë më parë me rastin e ditës së dëshmore në datën 4 maj ishte edhe 70 vjetori i formimit të gjimnazit qendror Stafa, ishte të pranishëm me një aktivitet, ku ishte e pranishme dhe vetë Ministrja e Kulturës, zonja Mirela Kumbaro, pikërisht për t'i dhënë një lloj rëndësie më të madhe këtij lloj bashkëpunimi. Por ky lloj bashkëpunimi i sektorit të edukimit që neve synojmë, është edhe një lloj bashkëpunimi tjetër që unë dua ta nxjerr në dritë dhe unë gjej rastin këtu për ta falenderuar kolegen time zonjën Biljaku, e cila e pranoi ftesën tonë të institucionale për të ardhur, për të marrë pjesë në pasdite në muze me një referat të saj dhe për të nxjerrë në parë nga ana sociologjike figurën e Tajar Zavalanit, do u bëja ftesë të gjithë ata që janë studius, që kanë mundësi, që dëshirojnë të kenë një katedrë më të, për janë të mirëpritur për të ardhur në Muzeun Historik Kombëtar dhe së bashku të krijojmë tematika të cilat besoj se do të mbeten gjatë në memorien tonë. Nëse zoti Koçi, si nëndrejtori i Muzeut Historik Kombëtar, bërë një thirrje për studiuesit që të bëhen pjesë këtyre pasditeve, entela jemi drejt mbylljes së bisedës, ndaj edhe unë dua një ftesë për gjithë qytetarët shqiptar. Pse duhet të shkojmë në këto pasdite dhe jo vetëm atëherë kur gjejmë kohën dhe mundësinë për të bërë prezent në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar këtu në kryeqytet? Patjetër që duhet t'i ndjekin këto aktivitete, sepse pasurojnë botën e tyre shpirtërore, lartësojnë figurën e shqiptarizmës, ndjehen më krenar për kulturën tonë kombëtare dhe kanë mundësinë të jenë më të kujdesshëm ndaj të gjithë atyre njerëzve të cilët kontribuojnë për pasurimin e mëtejshëm të kulturës tonë. Këto janë të gjitha këto takime, njerëzit duhet i kuptojnë që janë njerëz që investohen dhe energji që kushtohen dhe nuk mund të anashkalohen dhe nuk mund të mos respektohen. Sigurisht ne kemi bërë një përpjekje, të tjerët pas nesh, patjetër që kanë mundësinë të bëjnë gjërat edhe më mirë se sa që kemi bërë ne këto ditë. Unë ju falenderoj që ishit me mua. Kisha nderin dhe kënaqësinë që të diskutonim për një tematikë të tillë të përzgjedhur qëllimisht në këtë ditë të veçantë në Vizionin e pasdites. Faleminderit dhe punë të mbarë, suksese në vazhdim. Publicitet, dhe kthehemi pas pak.